sigurisht e fix fare e okay. Edhe për sot që jemi nesër me cu, dira tjera. Ore Devi, se po dëgjoja një dy gra ndaqe, zepa, zepa, zepa. Ore u lutam mësh zepa, kshu e zepa, ashtu e zepa, ashtu. Qa është kuj zepa më vla, politikan? Po jo, mje, qa është më vla zepa? Është kosi zepa natural, s'ke dëgjuar fare për të ti. Hajde, hajde me mund. Sa dëgjuar, po. Hajde ta provor se... Të bëmira, ngrën gjerë.